Mirëmëngjesi të gjithëve. Mirë se erdhët në Reze Dielli. Mirëmëngjes Albana, jemi gati për të nisur me gatimin ton, sigurisht për të pritur miq që kemi ftuar sot në Rezën ton, por para se t'i thrasim ata, le të gatuajmë, le të thrasim Albanën. Le të thrasim Albanën të parë në rubrikën e gatimit. Çfarë do gatuajmë sot? Pet misri. Pet misri me presh dhe spinaq. Po. Në përgjithësi ne kemi mësuar qepë të njoma me spinaq, qepë në thatë me spinaq, po, e kemi me presh dhe me spinaq. Dhe unë, urgentisht, për para se ti prezentoj, që të jem në kohën e duhur, në minutajën e duhur, po. Unë vendos tiganin, në tigan shtoj vaj uliri. Pra fillojmë, kam vaj në ulirit, kam preshin, spinaqin, mjelin e misrit. Mjelin e misrit që mua më duhet këtu për të vendosur petën, që më duhet uj dhe pakës gjumësht, si kurse dhe kripa, dhe për pjesën tjetër të qullit, më duhet sërisht mjeli i misrit, krip edhe uj. Pa tjetër, këtu unë ujën e kam vluar, dhe do të ashtoj, e të ashtoj të kjo që shme madhe. Uj i vluar, unë do të lë një mas pak më tepër, sepse ta veqoj pak masën, se nuk i dihet. Pra, të bëjmë tani këtë brumin, që nuk është një brum si ai me mjellin e grurit. Te këtë mjelli mund të shtohet, mund të bashkohet dhe mjell gruri, mund të jenë të dyja bashk. E mirat mirave është, e përson do atë jetës recetës të mamë si duhet, është që unë të hecë. Prezojmë që të mos në stofet, sepse ngur të sohet mjelli. Pa problem fare, sepse unë do të kalojnë ojtë të nëzetë, dhe këtu në tigan, unë do të shtoj preshin që e kam prej në rondele. Do të shtoj një kipa edhe ojtë të nëzetë. Do të shtojmë më këtu ujnë e nëzetë, përishë. Ose për më sakt, mi e më vendos ojtë të nëzetë direkt që e kemi, që mos të vënohemi me. E punoju me dorate, pastaj, se të vënë. Edhe spinaqin, jo kërcejt, vetëm këtë pjesën që kam këtu. Ja, to i largohon. Kaq më duhet këtu. Tjetër, do t'i shtojmë pa tjetër. Unë do ta, është një recetë shumë e letë. Këtu, unë do të shtoj kripën, dhe këtë mas, unë... Nëse do nga duhet sërish pak ujë për të punuar brumin, e kemi këtu ujë të ngrot ose të vakët, që t'jetë një brumi but me miel misri. Kjo mas brumi, që do t'jetë në formën e shtruar, do t'a kalojmë në tepsin ton, duke e lyër dhe ato me vaja, po jo, dhe mbi to do të shtojmë spinaqin edhe freshin. Si kurse do të shtoj edhe djathin. Po, do të shtosh edhe djathin aty tek mbushja, apo jo. Le të shohim tani se si e kemi të ndërtuar dhe të shkruar këtë recetë, përbërësit po i tregojmë, sepse ne kemi nisur procesin e punës në dy faza. Ardhisim freshin dhe spinaqin dhe punojmë edhe mjellin e misrit. Pet misri me presh, spinaq dhe djath. Për petën e poshtme, pra do t'jetë vetëm një pet misri e poshtme, dy gota i gjysë mjell misri, një gotë ujë të vluar dhe pak krip, ndërsa përsa i takon mbushjes, keni fresh, 2 fresh, 500 gram spinaq, 200 gram djath, 3 lugjele vaj ulliri, krip, piper. Shtresa e sipërme dhe të ketë, pra, pasi kemi vendosur mbushjen, dhe të vendosim mbi të shtresën e sipërme. Një gotë mjell misri, gjysëm filxhani qaj qumësht, gjysëm gote uj, krip. Pra që të kryohet një loj kruspe femine, si për kësaj pete misri, ku do të vendoset mbushja. Kjo mbushje sigurisht në këtë stin pravere, ku kanë lullzuar qelur bimët jeshile, mund të shiohet sigurisht edhe me mbushje të tjera. Mund të vendosim qepot e njoma, bashkë me preshin, spinaqin, lakrinjat të tjera, si që themi ne, si që gatuam atë bërekun 12 jeshiloqet op, kripan e verës, mund tjetë alternativa
juaj. Zgjidhja juaj për ta shijuar. Ne ju sillim atë më të thjeshtën. Preshën më të thjeshtën, më të thjeshtën. Tu tani ku un kam preshin, është zbutur preshën me pak skrip që t'i japim shijen, un do të shtoj spinaqin. Spinaqin vetëm gjethen. Vetëm gjethen. Vetëm gjethet e spinaqit pa bishtat, bishtat nuk i hedhim. Ja, un i largoj komplet Niki. Po, ne i largojmë tek banaku jon, po bishtat e spinaqit që na tepruan. Sigurisht që e kanë një mënyrë gatimi, një mënyrë përgatitje. Mund të bëjmë një omlet, mund t'i kaurgisim pak në vaj ulliri dhe më pas në to shkojmë vezët beata dhe bëhet një omlet e shishme. Pra, që mos t'i largojmë asnjëherë, mos i hedhim, mos na shkoj asnjë gjë dëm nga perimet që gatuajmë. Një fit e but do t'jetë një brum i ngjeshur, që s'besoj se do t'jetë aq i ngjeshur, duke qenë se kemi mirë misri të përdorur. E shtrojmë mirë këtë lyerjen, fillimisht me vaj ulliri, shtrojmë pastaj këtë në të. Pra, llogariteni mirë se sa miell ju duhet për tepsinë që keni në dispozicion. Ne kemi një tepsi pak më të vogël dhe bëm atë llogari me miellin e misrit. Thjesht do ta hapni, duke niveluar që të jetë në të njëjtën trashësi. Patjetër duhet vaj, patjetër duhet vaj. Që ne ta shkëpusim, shkëputet let nga ena, që ne e kemi. Edhe në sipërfaqe do t'i shkojmë vaj, besoj që të mos dali e fort, ose... Pra, pa tjetër që po, pa tjetër që po. Pra, bëm gati fetën, e shtruam. Do të shtoj, dhe pak fare kripsi për spinacit. Po, pasi ka ullur volumin se... Pra, pa kaluar fare ujë, pa kaluar fare ujë. Të masë unë e shtoj direkt. Mbi petën, mbi brumin e misë. Bëjtë një pastrim të mirë të tiganit. Këtu, bëj një hapje. Shikeni sa ngjyra të bukura? Pra, peta poshtë dhe mbushja sipër. Edhe njerë, këtë mbushje mund ta keni si pas shieve dhe preferencave dhe mundësive që keni. Mund t'jetë vetëm spinaq, mund t'jetë qep spinaq, qep të njoma dhe spinaq, mund t'jenë të gjitha, gjethet jeshile që keni marë. Edhe më pas, si për saj, vendosini djath. Edhe djathi mund t'jetë... Unë kam ku kam recet, po, nga që kam recet, dy receta, që më duhen me djathin e njëjtë, ja, kemi bërë komplet mbulimin e... Ja, më përë dhe një në mest. Pa përë dhe një në mest, mund t'i dhe djathi bardhat që apo jo. I mirë është djathi që shkrihet, djathi që shkrihet. Djathi picës është shumë shumë i mirë. Nëse ju e keni të grirë, pa tjetër që po, nuk përbën problem. Niki, të lutëm e jep edhe atë masën e ujtë atje. Është pak më tepër, po ja, unë do ta... Do bëjmë atë shtresën e sipër me tani, për ta përsëritur sërish... E qullit. Recetën e shkruar. Pra do të bëjmë një qull në mënyrë që të na embulloj mos në thahet mbushja, spinaqi edhe preshi. Ndaj bëhet edhe kjo shtresa e sipërme, pa pavarësisht se kemi vendosur djathin, djathi do të shkri, e të kemi në tre faza recetën tonë, pet misri me presh, spinaq dhe djath. Recetën do të keni të postuar sot edhe në rrjetet tona sociale, në Instagram, në Facebook, pashtu edhe në kanalin tonë zyrtar, Rezidielli në YouTube. Shohim, peta ka dy gota e gjysëm miell misri, një gotë ujë të vluar dhe krip. Punojeni mirë, shtroheni tek tepsia. Ndërsa mbushja, edhe një thash, si pas alternativës tonë, ka 2 presh, 500 gram spinaq, 200 gram djath, 3 lugjele vaj ulliri, krip, piper i zi. Kjo është mbushja. Për shtresën e sipërme do të kemi një gotë miell misri, gjysëm filxhan çaji qumësht, gjysëm gotë ujë dhe krip. Tani po përgatitet shtresa e sipërme, shihni sa e hollë është, pa shtoj Albana. Kjo është shtresa. E hollë fare. Qulli e hollë fare. Nuk po duhet që të jetë brum. Ja ta shohim pak në kamerë dhe që ta tregojmë fiksisht duhet. Apo. Aty. Pastaj vendosim mbi djathin këtë shtresë. Shumë e rëndësishme, kjo do të piqet, do ta mbaj vetëm të butë djathin, jo të sekruar bashkë me mbushjen, me spinaqin dhe preshin. Do të piqet dhe e kalojmë. Do të servire ashtu si një pizë. Albana prihet kështu si në copa. Është shumë e shishme. Kalon gjitha në soren, që është e pambulluar edhe ja. Kaq. Edhe këtu. Kjo ishte. E vendosim në
temperaturën 180 grad në mund të bëjmë? Në 180 grad ne kemi bërë pronxehjen e furës dhe kemi në 200 grad për sa? Për 40 minuta. Ajo okay. Gjithmonë në varësi të sobave që ju keni në shtëpi. 8 misri, pa ca rok thashon. 8 misri, Niki, po të duam, mund pa sillesh këtu? Pa tjetër, e sillim në tryezën kryesore. Sillesh këtu? Ishte mirë. Kjo bukuria e saj. Ishte mirë dhe përmbys. Ishte zilda e pjesa. Merë këtë. Merë këtë. Po jam i vajs ku. Ja. Iqe dorë. Doja të tregoja këtë pjesën këtu, doja të tregoja. Kjo këtu është e nxehtë. Ja. Të kulloj, kullon më mirë në dras dhe me pak kos, me një kos të zënë vetë në shtëpi, është një shije. O zot çfarë lumturie, o zot çfarë lumturie. Shiko? Ja dhe tosti ta heq këtu, ta vendos më mirë. Po mund të vendosim edhe supën? Bukur. Nuk e di si vendoset, duke mbukur vendosim. A kemi pjatën aty? Tani, derisa të zgjej palë të pyetet ajo supa, le të kalojmë tek tava jon. Shifeni shtresa, ajo shtresa e sipërme që i duhesh e kësaj tave, që ne e ndërtuam që në fillim të hapësirës së gatimit, receta jon e parë. Kjo është ajo shtresa e sipërme që u ndërtua me miell, me qumësht, e trazuam mirë dhe mbuluam mbushjen me preshe dhe me spinaq. Le të bëjmë një përsëritje, një përmbledhje të produkteve të recetës tonë të parë, të pet misri të mbushur me spinaq dhe me presh. Shohim bashkë përbërësit, të ndarë në tre grupe pune, duket shumë e bukur, e shishme. Pet misri me presh, spinaq dhe djath, po ja u lexoj edhe njëherë, peta e poshtme, pra pjesa e pare përgatitjes, ka 2 gota e gjysëm miell misri, 1 gotë ujë të vluar, kryp, e zini brumin, e shtroni në një tavë të lyer me vaj ulliri, bërë përmbushjen, do të kaurdisni në tigan, 2 presh të prerimët, 500 gram spinaq, 200 gram djath, 3 lugjele vaj ulliri, kryp, piper, i zi. Ndërsa shtresa e sipërme ka 1 gotë miell misri, gjysëm filxhan çaji qumësht, gjysëm gotë ujë dhe kryp. Kjo është receta.